Kjo video Arbanës me Zoin do t'ju ëmbëlsoj ditën. Arbanës mani është tashmë nën e tre fëmijëve dhe mes angazhimeve të shumta gjen kohën të kaloj momente cilësore edhe me të vegjlit e saj. Nëse portretin e Jonit e kemi parë prej vitesh dhe është kthyer në një personazh të dashur për ne, moderatorja tregohet ende rezervuar sa i përket diellit dhe Zoit. Mirpo, ajo ka publikuar së fundmi një video të ëmbël me vajzën e saj sikur më parë. Kur na lënë radh çunat, ka shkruar moderatorja krahas videos.